zonja kryesuese e seancës. Sonja dhe zotri deputet, të dashur qytetarë dhe qytetarët të vendit. Fatkeqësit për individet, për kombet janë zhvillimet më të padëshuara. Por ato shtrohen në dramat vërteta për kombet të shoqërit, kur kanë në krye një qeveri e cila në çdo hap, në çdo zhvillim, në çdo moment të saj, ka dorën e vetë të zezë, gishtin e vetë të zi. Të dashur qytetarë dhe qytetare, keni pak të ditë ministra të cilë vrapojnë prapa në për dyqane për të gënyër ju se u qanë zemra nga çmimet e rritura, spekulimet të lidhura direkt me xhepin dhe kontot e tyre. Keni ndëgjuar këtu ministra, vetë kryeministrin, të ragjoksin për suksesin në luftë kundër Covidit, duke shpallur mbi 20.000 të vdekur, një numër të kaq të lartë sa në asnjë vend tjetër të Europës, një numër kaq të lartë sa në 3-4 vende të botës gjindet ky numër. Janë njerëz ata si janë numër. Janë nëna, baballar, fëmijë, gjyshër, gjyshe, të cilët ikën. Vërtet, Covid-i është edhe vdekeprurës në disa raste, po pse në Shqipëri të jetë 3 herë më vdekeprurës se sa në bashkimin Europian? Po pse në Shqipëri të jetë më vdekeprurës se në çdo vend tjetër Europian? Kjo vdekshmëri ka në bazë vetëm vjedhjen, pa përgjegjshmërin, cinizmin, shpirt kazbrin. Sepse këta njerëz nuk shtrohesin. Sepse Kosova, Maqedonia, shtrohet 3 herë më shumë për të mos thënë vendet tjera në spitale, kurse këtu tregoheshin filma me kodra me të vdekur, e tjerë e tjerë. Fatkeqësit pra i shtronë në dramë dhe tragedi kjo qeveri. Se një gjë duhet dini, hajduti ka vetëm refleks të vjedhjes, nuk ka ndjeja, nuk ka ndjeja, po vim pak tek energjia. Lajmtari një lakeq i parë i rritjes çmimit të energjisë është vetë kreu i qeverisë. E them dhe do them prapë, por nuk ndodh në botë, por zotri, që të bëhet zëdhënës i kompanive të naftës, pa patur aksionet veta në ato kompani. Unë jam plotësisht dakord që tregu i naftës ka pësuar një goditje nga lufta në Ukrainë. Por problemi është se në Shqipëri, si në asnjë vend tjetër, nafta ka 4 taksa, 3 tarifa, dhe për naftën i paguhet taksë shtetit, qeverisë, 1 euro. Po sot Italia hoqi aksisen. 13 vende tjera të Bashkimit Evropian kanë hequr taksat mbi naftën. Pa lezo Brygën, ti që më thua jo, merë një situit Brygën. E ka ullur, dakord. Ke institutin Brygel që të regon se 12 vendet BE-s kanë ullur taksat e naftës. Sot edhe i kanë hequr disa, sot Italia e ullin në njërë të ndjeshme. Atëherë,
Ç'është kjo kokforcie të mërshme, mor, që nuk e lëviz dhe taksat unë? Çanë, ku ndodhë kjo? Po merri, a, po të kishit ndjenja ju, ju merri le zoni, sepse ka Eurostat, sepse ka Bruegel, sepse ka institutet tjera serioze që tregojnë të gjitha masat që janë marrë. Dhe këto janë bërë që po themun, pa lufte. Po do vim të një moment tjetër. A e dini ju mor që Shqipëria ka energjin me koston me tutë dhe Europë? Po, se është energji ujore. E tëra po thuj. A e dini ju që viti 2021 është viti kampioni prodhimit energjisë në Shqipëri. Janë prodhur 8.9 teravat. 5.3 teravat është konsumi tatimor. Tarifor, me falni, e? Konsumi tarifor. A e di që ka ndodha po jo? Janë eksportuar teravat të tërë. Kush e di në shmimin? Sekret hajdut të mbajnë. Keshi nuk publikon shmimet me cilat ka eksportuar energjin. Ja u themun. Ka eksportuar në verë. Ka zbraz kaskade në mënyrën më kriminale. Në kundërshtim me ligjet e vendit, në kundërshtim me ligjet e rezervës energjetike etj. Etj. 29 metër lart thellësit ka zbraz kaskadën e ujit në Firs. Sa e ka shit? 40 euro. Sa ishte në bursë? 130 euro. Po ky që e blen te 40, ky është ishte prap 130. Dhe këto i ndante me ministri, apo me kryeministri, apo me zyrtarin. Po që lidhje kanë energjia Shqipëris, energjia elektrike me nathën? Nuk ka lidhje. Është energji ujore me koston më tullt. Më tulltën. Letë vim pak më tutje. Ushqimet. Qa ndodhë me ushqimet? Çdo shtet ka rezervën strategjike të nafës, të grurit, të miellit. Këtu janë të gjitha në bordin e kryeministrit, mos zotri. Unë s'kam asnjë denozi për lidhjet e tij. Sigurisht aty ku flitet dyshohet për aksion ajo përbën fatkeqësi të madhe kombëtare dhe përbën vepër kriminale nëse është. Por nuk unë pranoj që importuesi numër 1 i grurit të mos jetë një kosisht garantuos i grurit të pakten për 2 muaj në siloset e ti. Unë nuk mund prenoj që prodhuos i kryesor i millit të mos ketë në siloset e ti të pakten 3 muaj mill, si që ka Kosova, nuk po them si që ka Gjermania, nuk po them si që ka Franca. I shif në qytetarë ju këta që ju dalin inspektor në përdyqane, se po qajnë halin ju për çmime. Këta një ditë do venë në faqe dhe lotë artificiale për të treguar ju se po qajnë për ju. Ku kanë zemër këta, mo këta kanë zemër vetëm parana, më tonë, s'ka në asgjë tjetër. Së fundi, në sëllën edhe gripën e pulave. Në shkeljet, duke shkeljë çdo ligjë për sëri, sepse mbaj sekret në mënyrë të varë, sekret qeveritar një smundje e cila duhet deklarohet kontarisht dhe nërkontarisht si pas ligjeve. Se përbën problem jo vetëm për vendin, po dhe për rajonin. Dhe është deklaruar vetëm në Mosgaboj, në qershor korik të vitit 2021 për herë të parë. U deklarua atër kuru u sakrifikuar miliona pula. Po njerëzit, duhet majtur shetë, letë smueshin njerëzit, letë vdisin nga epidemia e gripit shpendve. Nuk ishte rëndësi, mjafton që të naruaj reputacioni i qeveritarve. Pra, që pëndodhë me bujqësin, me braktisura, që janë ato 30 lek, 300 lek që ju i përdimor, do thoni ju për ditë njerëzë, pa do s'mjaftojnë asë për bukën, për rritë e shpimit buks, aja stalje.
ka një afrontim të thellë kjo, nuk është afat shkurtër kjo, krizë. Nuk është afat shkurtër kjo, ja u themun, a më thonë. Bëhet ju një stimulim mjellive të lashtarëve dhe ministrit në këtë pranverë, lafe, lafe, lafe. Dhe në vend se të ndiqni të pak në shembullin e Kosovës, e cila subvencionoi çdo hektar të miellur me 420 euro. Ju vini recitoni këtu. Ka një kufi çdo gjë. Dhe nuk duhet të i kaloni. Ju jeni fajtor para shqiptarëve për të gjitha këto zhvillime. Jeni fajtor sepse keni dorë në të gjitha këto akt, në të gjitha këto zhvillime që po ndodhin. Pasuroi natën. Ndi mjerimin e shqiptarve. Ndaj dhe e mbyll këte fjalë, duke bërë thirrje qytetarëve shqiptarë. Kjo pranverë do tjetë pranverë protestave të mëdha. Pranverë e cila... Faleminderit, zoti Berisha. Mbaroi, ju lutem, koha juaj në dispozicion. Fjallën e ka zoti Gjiknuri. Fjallën e ka zoti Gjiknuri.